Këtë të dielë besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë dy mrekullinë ndaj dy personave, të cilët vuajnë dhe kërkojnë ndihmën e Zotit Krisht. I pari është kryetari një sinagoge judaike, i cili lutet për vajzën e tij që ishte në shtratin e vdekjes. Ndërsa e dyta është një grua që kishte 12 vjet që vuante nga gjakrrjedhja. Kështu ndodh tek Perëndia, në të njëjtën kohë drejtohen një dy, por mijëra dhe miliona kërkesa, që shoqërohen me padurim, dyshim, këmbgulje, nxitim, lutje për gjërim. Perëndia dëgjon në vëmendje të gjithë ata që i luten dhe gjithsesi merr prej Perëndisë atë që kërkon dhe si e kërkon. Gjithashtu sot të krishterët ortodoks kremtojnë kujtimin e kryeungjve të shenjtë të lavdëruar, Mihail, Gabriel dhe të gjithë fuqive qellore që qëndrojnë pranë fronit të Perëndisë. Sipas traditës së shenjtë dhe shkrimit të shenjtë, kanë 9 rangje të fuqive pa trup. Ata janë ëngjëjt, kryeungjët, prisit, fuqit, pushtetet, zotërimet, pronet, keruvimet dhe serafimet. Nga natyra e tyre, ëngjëjt janë fryma aktive që kanë inteligjencë, vullnet dhe njohuri. Ata jo vetëm himnojnë lavdin e Perëndisë, por shërbejnë në punën e përkujdesjes hyjnore për botën materiale. Besimtarët e krishterë ortodoks sot morën mesazhin kryesor se njeriu me besim të plotë dhe mbrojtjen e ëngjëllit të tij mbrojtës mund të marrë hirin shpëtues dhe shpëtimtar të Perëndisë.